Në objektin e Fakultetit të Filologjisë u mbajt ligjërata e dytë e seminarit ndërkombëtar të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare. Dita e dytë e seminarit filloi me ligjëratën Ideja e gabimit gjuhësor, ligjëruar nga profesori gjuhës dhe kulturës shqipe Bard Rugova. Në këtë rast profesori Rugova tha se shkenca e gjuhësisë nuk e njeh fjalën gabim dhe secila gjuhë ofron mundësinë e prodhimit të fjalëve të reja. 83% të anketuar me të përballur me pyetjen çfarë është gjuha standarde, duke pasur mundësinë e zgjedhjeve mes tre varianteve, gjuhë e vërtet, variant i mirë i gjuhës dhe një nga variantet, janë përgjigjur gjuha e vërtet. Kjo është pasojë e propagimit të vazhdueshëm se gjuha e njësuar letrare vitit 1972 është gjuha shqipe e të tjerat janë shkallë galore. Ai tha se kërkimi gabimeve gjuhësore në tekste dhe paraqitja e tyre si gjetje studimore është shumë e lehtë dhe nuk është as pak objekt studimi gjuhësisë. Studimet gjuhësore janë më të komplikuara se aq. Realizohen me metoda të mundimshme e të lodhshme për të përshkruar gjendjet gjuhësore dhe për të parashikuar këto dinamika të zhvillimit të gjuhës. Shumë shpesh janë të mërzitshme. Duan shumë durim, se e tillë e komplikuar dhe mërzitshme është shkenca. Dhe pikrisht për këtë edhe është aq interesante. Ndryshe sesionet të referimeve në edicionin 35 të seminarit do të mbahen për 2 javë rresht, ndërsa ligjërata e parë e referimeve u ligjërua dje nga shkrimtari Sabri Hamiti me temë mësimi letërsisë.